Mir, Lisa, Lisa, I do the things again. Nu că trebuie să... Of, dici! Lisa! E doar într-o chidie pe eleganță, ne Lisa. Mir. Atere, jemi një familie, përkacisht, nuk poja u them se si e një ndar, poja rrë surpriz. Më mbuk një komunikim në salë. Familje. Erman, ka ardhur momenti ti prezantosh familjes, nusën tënde dhe të re. O dhënda, ku vete kështu? O dhënda, ku... I kanë bidas, vete kështu? O gjëte nusja, në ka ardhur këtu... Papa! Ja ka kë? Jo ti, i tjetri. Un? A jo jo uni, sigur. Jo jo. Homër pas të baba. Baba! Homër pas të baba. Ka për thënë diçka shumë të rëndësishme. Mama! O! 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 Qo më i gru, qo se ka gru? Mama, më të ke qënë mami, ha, pa ti fa. Ta thash që ka për të ardhë momenti që ka për të na thonë troqë që jam dyrber, atë thash. Pa, më s'di një gjithë. Pa, më bapë. S'di një gjithë që? Ne kemi morë vesh i gjo paka shumë, po ti po në ashtu. Ne shpesonim që jo, po. Ate, ka ardhë momenti që t'ju prezentoj dikë shumë të rëndësishëm. Mos, për jetën time. Mos, jo më shok, të ke qënë mami, po. Po, qka kjo që mbyllet me shokot më vokit, qka kjo? Nuk e dim, më, nuk e dim, më. O, mama! Më mërë pas, baba. A i është një grua. Travestit, e të meshme, një shka më lakë. Jo, mja, o shfeja me vërtemi. Që ka feja me me grua? Që ka vitoke i eshtu, nuk nga po qunit i shper. Po, homër, ku i gjetë, mërë papë? Ku shesh kjo? Këka, qaka, sika, sika bërë, sika. Ha, në thuaj. Baba, ma leta them. Po, ta, po të leta ta thash. Ajo, vajz, ka një prejardhje. Ullu aty, mërë papë, ullu, ullu. Ullu, mërë papë, ullu. Mos agat të poqunin, mos agat të poqunin. Po, qa mos agat të poqunin, ullu, aja ki bo morfinën, sot. Ti e di si bota i po se bon e mërë. Po ja të më tonë inteligencë, fëmijës. Po qëfar inteligencë a i? Sa i kokër kërë e shë? Eee, Morgenti! Motër! U zgjovëm! Ha, kë punati që po në jetë o këtu me ne gjithë jetën. Ullu, ullu atë. Oba! Ullu atë. Oba! Hamër bab! Oba! Po të kërkon djali. Hamër bab! Pa boj pijë. Pa bo baba të pijë. Në su bojnë e rakti. Hatë pas baba. Qa ka, si ka, ku i ka, me qa i ka bërë, në feshtatë, sa le ka për, qa familja? Po ja fra, po ta themë, ba, po ta themë, po ti s'pomeresh me mu farë? Hamër, ba. Ta shi, familja, ajo ka një prejardhje nga një familje njerëzish. Qe ka gjakë blu, shpjerë. E, baba, i edha shumë e qëtë. O, ba! Hamër, ba, pe që i kondicionirin se o, ba, po, ba, mërë, ba, po, s'ke faj, s'ke faj. I edha shumë e qëtë, baba. Shumë e çuditshme. Ishte shumë e çuditshme. Kam 5 vjet që shkoj nga mbrapa edhe nuk ndalon. Nuk pranon, nuk ndalon. Sa mori vesh që kam 250 milion euro, si erdhi vet? Kjo është dashuri. Atë ke qenë mami që kanë gjallë nga mami. Faleminderit, le të triumfoj dashuria edhe në mes tuaj, një duar trokutje. Dëgjoj pas baba. Dëgjoj pas baba. Tashina e bi çikot organizohemi, ti thrasim ato njerëz, Ti përnotojmë ato restorante, bëjmë fest, javë që... Ah! A mërë babë, që ke? Atë birën s'ma prutë. Ygerta, je një nuse për ti të zakonshme. Baba, ajo është tek dera. Au! Këtu tek dera? Po jam e fakt pa rregulluar. Wow! Qa të bëjë tani, erdhe? Po ju mi gati, bo... Që të bëjmë gati, shh! E, një gjoti se po vje nusja, nusja vlajt, ta mërë... Po bje dera! Po bje ma pa bëjë birë, ma... Një gjoti, erë, tjap, rrimir. Papa! Papa! Babi! Babi, po jam i ri, jam i ri! Si e me të pas papë? Ama, vash, avash, e si edhe aqiri, sa përta se... Sa e mirë që qeka me i gru, mëj sa... Mami! Mami! Se jam pak me gripë, si kalove mirë, mos... Daja! Avash, mikuca, avash jërë. Për që ke marru t'jërës? Shkenca sociale. Oh, qënë ka e majtë.
Da, ju kështë shumë si shmenton ti. Kurse, aji është vëllaj. E kemi të zgjuar në familje të një dukë, mami. Pse është kështu? Është i qikë si gazuar, kështu se. Si vetë, dhe me thëmë. Është vetë kështu. Mund të takosh? Se ja prezentovin. I pret mirë njerësit. Muzik, DJ. Shme qesh. Në të keqen, haj, haj. Shiko se nuk është... Oba! Haj, i bim! Ullu këtu, ullu këtu, ullu këtu. Ullu. Vëlla. Ullu aty. Se tash po t'mil m'hale, ullu. Genti, Lucia meriton vëmëndje maksimale. Pasaj mje që kjegë me t'pasin papa. Zemër, të bje kondicionerit. Ftohesht, ti këtu, hajt, hajt. Moj grua, moj grua, po që moj nga bëjnë i limonata, një kasata, një aranxata, një pata? Apo më thrashim këmbët mua duar të qojë mund. Po nevi me nusë të një simit, do si do, ja. Pse jo, pse jo, pse jo, ja, nusë e kushina. 250 milion, 250 milion. A, më njip që të erdi dita. Ha, ju përqeo? Shumë e mjetë keqe, po shkoj ti një mojnë se nuk di ku janë fitan. Qa do ti dimoshme, qa do ti dimoshme? O, nusë, më bëjtë bimë. Shikot keqe, mami, ka shkote, prita hapi që këtë se nga pengo piktura. A, shtë të në filxani. E, kemi këtu. Nipqe, Nipqe, që ka si kasat. Ah, kom frikë se... Ajo po të mërë të burin mi motër. Më marrë shtë liga, ti ma e di qo se që atë daja? O, Nipqe, më duhet se s'bo për ty e. O, nuk ka mundësi, mërë daj, nuk ka mundësi. E një me hunën, pra ne. Jo, kjo është tamam për çunin ton. Beso mu. Ja, shef. Se ta rregulloj un çunin. Tu më shif, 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 se do ta provokoj. Shif se do ta provokoj. Kam një nose. Ha baba. Po ç'kemi? Mirë. Mirë. Po si ke qen? Mirë. Po çka ke bërë ndonjë? Asnjë gjë, ja. Mirë ke qen? What the fuck? Ok. I ka të vërteta, nuk i ka silikon. U të shqep sa u të lërë, sa të ka të Opa, opa, opa! Le, le, opa, e ka përdeta, tu i të ma bëj makja dhe me qurë shto. Le, se për e si rëtaja. Minuse! Po, daj. E cëm puna. Mirë. Ha, do qak mak. Po bëjmë zoj shpje, hajde pra. S'ki me rak. Që njyret për gjedi me dajen. Jeshile. Atësash, atësash. Atësash. Ja ti bëj pëjtje tjetër. O, nuse. A e thunë të ti, do re mi fasola si. E them, e them. O, pra të. Do re mi fasola si. Ome, që e ka menç me kjo. Duket se, duket se pas ka bodhe i shkollë tjetër për stomatologji biznesi. Ha, minuse. Ha, më daj. Po të këndosh, Didi? Di, si s'di. Hopra, jepi, mos rikot. Rotullo me gisht, rotullo me gisht. Hena ta, nëhetë ta, të me gisht, të me gisht. Rotullo me gisht, rotullo me gisht. Kaq, kaq, daj. A erdhe jo makjatë, më fare. Tha shi i ka të vërteta, nuk i ka silikon. Po të lutem, keqen, mami. Po pse ty shoh, ti ka shumë dyshut. Po shumë e mirë për ty, mor mama, ke pa veten ti. Ashtu ë? Po ka një çështë që shkon mi mam. Mi pra. Ta kishe zgjedh për Julin, po. Po ty? Un tani do ta provokoj dhe do provokoj dashurinë e saj. A është e vërtetë? Atë keqen. Dhe do ta çjerr maskën. Çirja. Se ju po bëni ta shoh ashtu siç është. Keqë babi, vetëm i pyetje kam. Pyeti çik, ai ka të vërtetë apo me silikon? Është e vërtet, më bëdaj, është e ti babë, që e kepi? Okej. Do t'ja qërë maskën. Nipqe, bëj kujdes se më duhet se është steke vjetër. Gjo dajën ti si ka kalu daja këto, gjdo t'marta. Po ti qa ke kalu ti, ti s'kemi pa jërë me i femër, mo bukë. Avashti, avashti. Avashti, u bonet. Ti ka nejna ngele këtu se smerë kushtë. E më njërë i ti.
Zemër. Po shpirt. Dëgjoj me vëmendje. Të lutem lëre makiato me qumshin e ftohtë sidomos. Po shpirt. Do të bëj një pyetje shumë. E ka prishkë? Do të bëj një pyetje shumë delikate dhe dua të rregohesh e vërtet. Patjetër shpirt. A më do ti mua? Po të dua shpirt. Ma thuj troç. Troç. Ma thuaj, a më do ti mua, po ma thuj troç. Po të dua shpirt, si nuk të dua. Kaq kish. Përdo. Provokova. Provokove? E provokova? Më do të shqetem. Ju thash që ka, ju thash që ka inteligencën e dajes. Kristina, Francesca, kafe. Ka kjo më se... Si e ka jemi? Hajde, hajde! Po e kam Francesca. Francesca! Hej. Hey, shi që di me bohën! Hajde, bab, ti tregojmë sa familje artistash. Hajde! Hajde. Jo, pra, ti ja tregojmë tu! Shif, që di me bohën tësh. Shif. Jena familje artistash. Shif tësh. Unë ditë vrapoj. Vërtet? O, ti grev, o grev vaj. Ti kështu pau. Pau. Qa pa, pau. Pau, me pau. Pau. Pitova! Nipte, o nipte. Gjë dajen. Po i si ka të vrapin e 97-ës. Po, haj. Mi gjë, nuse, jena edhe artista, edhe intelektual. Shive qa do bërë. Leta shi shopim demonstrimin e nipit. Së t'kallon gjo nipi. Ka prej kokën. Shnip më rësht, djali, jeni nipi. Djali, qajke. Vrapi 97-ës, ha? Hajde, dajen. Thuj pau, nuse. Pau. Asa bukre për. Asa kam të qenë, talen. Shiko. Ullu aty të qirë. Ullu aty. Hajde më qirë një maskë për mami se ty të kam. Hajde të ty të ma. Hajde të ta qirë në maskën të ty për hajde. Rofsh. Unë dje isha shumë i mërzit. Qa kisha unë që isha i mërzit? Shqipë. Ke qënë i mërzit. Ujësje gjithi, më dhe. Po të tashim dobra, ha? Allah, udo, një dhurat një kapelë. Që të ti heqë ato dyshime të në ty, një herë e mje, mund kjo duke të mom se i ka të vërteta, herë nuk i ka silikoni, po më për e pysë. Babi. Kjo është kjo, ta morim, mos ta diskutojë më shumë i mirë. Nene, se e zgjith vetë. Rotullo me gjisht. Rotullo me gjisht, herë këtu, herë atë. Rotullo me gjisht. Daje, ullu daje se të shidhja shërë maskën për fundëmisë. Se e kuptova. Lemër daje. Të duash. Edhe unë qatë të mund të shidhë. Mama, ta marim, mama, se është për neve. Është për ta marim për këtë shpi. Ta marim, o gru, ta marim, se s'kemi për gjithë për një. Ta marim i garë, me pao. Një sekundë se sqarojmë vetë. Më nuse. Se ti e kupton dhe vetë se në që kushte jetoj unë. Burin e kam një pervers. Vllai ka ikur nga mend e kokës, nuk merret me asgjë. Ermali, po ç'të të them, këtë kemi më të saktin, po ta marrësh apo po. Tani, pyetja që kam unë për të bërë, është, ç'i bën ti më nuse kur digjet fshati? Krijem. E ti ja më ngjan mua! Më ngjan mua, po them! A me të keqen. Mami, shiko se ajo krifet, po krifet me pjastër! Papa. Mua mi të keqen mu bën ka qurelat drejta, po. Edhe unë pra të 250 milionë erda, po një dhirë në skaq. Dëndro, Juli? Iq. Desha thoja që kam 30 vjetë në këtë shtëpi dhe nuk më nxjerrin as një kokrë leku, kështu që... Njëse erdhe, dashur. Njëse erdhe! Kështu që ta gëzosh burin në tjerë të mbajrë marë në maqë, po lekës për të marë, s'ke për të marë, zoja dhe zotin një duar tërkitje shumë të porë për në tjerë të asakon. Mi si përjeqëm më elegante se kur, paliminderit AMC, publicitet. Rikëtemi pas pak në Crystal Center, në ndishmi është apartamenti juaj.